Në qofë se ka një reformë që akomodon nga pikpama financiare, buxheti i 2018 është reforma në drejtësi. Ne do të bëjmë verifikimin tonë në komision për çdo qendar që ka nevojë ajo reformë. Kjo është Sajmir Tahiri. Kjo reforma e Sajmir Tahiri. Për këtë ke fjallin? Nuk më provokon. Ha? Së më provokon. Për këtë ke fjallin? Nuk më provokon. Ti ke keni turqë që visi për reformë drejtësi. Nuk më... Visi ju për reformë drejtësi. Nuk më provokon do të farë. Po t'jeni... Meru me akcizën e cigarës dhe trakis. I kishit vejgjur imunitetit si kërkoj prokuroria. Lërini prof Katanina tregoni reformë drejtësi. Të kesh turpë që sënë gojë reformën drejtësi. E kishe rasin atje të i dhe kaluar që të votonje imunitetin. Por si jeni ka ta burra, sepse jeni të gjithur kohë e këmë, në drogë, dhe nëzirë njëri tjetëre. Dhe atë drune e shtërëm për që tha ditë në parë, u detyrua ta gëltisi ditën tjetër. Sepse e kërcënuan, që po dole unë dhe të ti. Edhe nga tregon ta një reformën drejtësi. Qa reformën drejtësi, mërë? Kesh